Një hetim i ri ngre dyshime të forta mbi vlefshmërinë e vendimit të gjykatës në Belgjik për t'i dhënë biznesmenit Francesco Becchetti 100 milion euro në një çështje arbitrazhi kundër Republikës së Shqipërisë. Në këto konkluzione ka arritur agjencia mediatike europiane Intelinews, sipas së cilës investigimi ka zbuluar se si biznesmeni italian orkestron skema mashtrimi të paramenduara për të fituar arbitrazhe. Në artikull theksohet se qeveria shqiptare ka apeluar ndaj vendimit të gjykatës së Belgjikës për t'i dhënë Becchettit 100 milion euro tarifa aviacioni, duke paraqitur prova të reja të rëndësishme. Një grup hetimor i një firme të huaj i angazhuar nga Shqipëria ka nxjerrë prova që tregojnë se Becchetti mund të ketë ndërhyrë në procesin e arbitrazhit për të siguruar një vendim në favor të tij. Duke ju referuar dëshmive të intervistuarve, raporti thekson se Becchetti kërkon të ndikojë në emërimin e gjyqtarëve në rastin e tij dhe vendimet e tyre përmes rushfetit. Në veçantë, hetuesit pretendojnë se kanë prova se Becchetti siguroi marrëveshjen e gjyqtarit të emëruar për të vendosur në favor të tij gjatë procedurave, sipas një raportimi të Euroreporter. Raporti firmës së hetimit dhe të gjitha videot e intervistave janë dorëzuar në gjykatën e Bruxellit në mbështetje të kërkesave të Tiranës për të anuluar vendimin që i dha Becchettit 100 milion euro.